Përshëndetje të gjithëve, sot kemi makinë të veçantë, është klasike, BMW E30, 325 e vitit 90. Kjo është kabrio, kjo ka ngjyrë të veçantë, Calypso Red quhet ngjyra, shumë e bukur sidomos në diell. Kjo është shasi e vogël, E30, atëherë ka qenë fiks për kohën e vet. E veçantë është se është kabrio, do e shohim edhe në detaje pastaj mrena. Po si fillim e shohim se qa motori ka poshtë kofanos. Hapën e kofanos e ka të veçantë, si ca Jaguara që kanë shumica atëherë. Motori është me izeta, 6 pistonësh në linjë, me 170 kuaj fuqi edhe 226 Nm. Nuk duken si numrat të mëdhej, po kjo është e 90-s edhe është makinë e lehtë, nuk është e rëndë, kështu që mjafton për ta lëviz këtë makinë tamam, edhe për ta shiju. BMW-ja njihet për 6 pistonsat, kështu që po do e shohim edhe necën. Tani ta shohim edhe interiorin. Është me tapiceri të zezë, lëkure, sendilin e ka manuale normalisht, se e 90-s edhe timonin tresh. Kjo është automat, për kohën e vet i ka opsionet. Është me kondicioner, kasetofonin original e ka, po s'është montuar akoma. Automat, xhama elektrik, edhe sendiljet me ngroje. Kabinë e vogël, e mbledhme, crosscolti, klasik i BMW-s, edhe timoni tresh, kambio automat, sendiljet i ka Recaro fabrike, sportive, me ngroje, që mboni përshtypje, që ka sendiljet me ngroje për këtë vit, xhamat elektrik, është kabinë e vogël praktike, çdo gjë e ke afër. Mbrapa ka hapësirë, jo shumë, normalisht se makinë e vogël është, por ka pak hapësirë, për fëmijët sidomos është mirë. Ta morëm i xhiro edhe E30-ën. Funksionale. Kjo pastaj është nga ato makina që e shijon çfarë do lloj shpejtësie. Ma këta edhe në trafik nuk mërzitesh. Po e krahasoj me ato bencat që bona, me W124 që kanë botë fundit, ndromo mirë marrësh aty BMW-ja. Edhe pse kam një vjetër. Po, 4 marshë, se? Po, kjo është blerja e fundit, a? Jo, kjo është blerja e para fundit. E para? Para CLS-e? Para CLS-e kam bletë. Kam bletë CLS-ën, mbrapa kam bletë CLS-ën. Kjo ka qenë e para. Para, por më e mira. Më e mira, po. Mjetë ndesi tjetër kur hecëm edhe. Shumë e veçantë. Ka emocion tjetër kur hes. Me vërtet për shembull është më e vjetër, nuk e ka rahatin ose amortizimin e makinave të tjera, po ndjesin nuk ta japin makina tjera sa ta jep kjo. Tash të kuptoj. Kjo presupozohet që të vesh një kështu kapele meksikane, po, i purë në dorë dhe dalësh ta bësh i xhiro. Fiks. Ose për shembull siç e kena hobin në me gjyt për peshk për shembull, po ta Po. Kallamot e peshku në bagazh edhe. Edhe kallamin nga këtu. Pas bërit fare. Shko te diga edhe do ta bëj projekt, do e kam plan ta bëj projekt. Ja kam përrusit gjithë. Po thuj se gjithë gjonat e reja. Po. Dhe e fiksum. Dhe i bëjmë prap video kur ta marrosh. Kur ta mbaroj. Do ta qose u duket mirë kështu siç është, që shumë e mirë është. Për 99% njerëzve do ishte fiks. Aldi është ajo 1% që do perfekcion çdo gjë dhe do ta bëj siç e ka pas zer fabrika. Më të mirë do më bëj, do më kromu, më bëj më të mirë se fabrika. Komplet poshtë do bëj edhe një nga fillimi. Është patlla të reja, amortizatorët i komplet, 3 me regjistër. Perfekt. Disa tjera rezervë bërbet, se këto që ka aktualisht janë 15, ato bërbetat i kanë 16. Edhe këtë e ka pasi plak më duket. Ja,
Ka qenë mosh, për nuk është se ka qenë I vjetër, po Sa pronar ka pas kjo? 2 pronar. 2. pronar. Super fare. 25 vjetë ka pas vetëm 1 pronar. Madje ati që e kam ble unë, I shoku im atje. Ai ka qajt? Po, ma qoj tha merë gjunaf për ta thot me plak se janë nisi të duke qajtën. Po. A ka shit veç si ka thonë nusja. Po, Ja, se qatë bë nusja. Kam rrit kalamajt në këtë makinë. Ja. Hajde kryo familje pastaj. Kjo ka hecë për shembull atë Kanada, për shembull ka hecë vetëm ditë me diell, do nuk ka dalë asnjëherë kur ka qenë ftohtë se kështu, se nuk e ka pas makinë. Se ka qenë normalisht. Ka pas makinë qefi për shembull. Duke qenë se me thonë ka rrit kalamajt, me ta e desh mjalon edhe kalamajt. Po gazin me kavë e ka kjo? Po shumë direkt se bencat e vjetër e kanë shumë vënë më shumë, duhet me shtyp më shumë gazin. I kaloj 4000 xhiro kjo, vetëm bën pa u pasaj. Po s'kena rrugë me përvu, po hez është shpejt. Dejnë 2-3000 xhiro nuk është se të jep ata. Po. Që e duke hez shpejt, po I kalove 4000 xhiro për shembull. Ose po e bën mashet manual, ta jep më shumë ndjesinë e fuqisë apo të tërheqjes. Perfekt, shumë bukur. Nga gjithë makina që ke përvu deri tash çan ndjesi ka thonë. Se po nuk Më e veçanta kjo është. Unë pëlqen shumë nuk e di pse më jep ndjesinë e kupton njerëz si ato lowriderat e Amerikës. Është thjesht se je lowrider Gjermanie të Europës. Është se veçantë se ne kena bom edhe AMG 65 Brabus. Ma ato ke edhe frikë. Pret edhe nga momenti me ta dhonë nëj sinjal aty në cross-code me ta nesë në lamp. Me këte hec edhe pa frikë, edhe jep gaz e shkel gazin deri në fund, edhe prap as nuk nxjerr nga rruga, as nuk bëhet nami, e shfrytëzo. E shijo, tamam me shijo, e shijo në shpejtësi standarde. Se shumicën e kohë nuk jena në pista, nuk do rish bum. Ti gju për peshk, kap naj E30, kap naj CL, kap balena, peshk më dhe. Që të kapim edhe 120, da bëllin 120. Kismet, ti jeto 600 që. Shumë e veçantë, ke godit këte. I kam bleje fishet, i kam të shpijet, s'kam pas të më në ta. Se njerës kanë frikë, thonë, makine vjetër prishen, bohen zgje pjesë. Ti në eksperiencën ta du s'ke pas probleme. Pjesë për këta ka sa dush në Gjermani. Një pjesë i ka përësi në Gjermani, një pjesë në Greqi. I ka po shërbime, i ka po kandele të reja me radhë, vaj filtra, vaj kamja, filter kamja. Sa mirë ndromorë që. Si ndro pa kol po fare, ato bencat e vjetër që kur t'japin kol po kam përshtypjen, m'jan duk mu. Barët edhe nga modelin dhe. Shumë e mija. Shumë e mija. Amortizatorët me regjistër, se të ta tjetë ata, se të jenë më të forta ata. Po. Super. Eksperiencë, dalësh. Se po më vëtë gjithmonë, kam pas pëlqy këto e konsumit. Po për herë ka pas atë, për herë. E konsumit. E kanë aktualisht të modelet e reja. Po dhe të reja të kam, se kurse unë tu që qa mërë vesh të ajo, vëzut me letu e pa e lu gjithë kohës. Në varësi të gazit që jetë. Gjithë kohës, malorës, edhe me gjithë nga zbot malore të arrit. Shumë e veçantë.